Prezidenti e Kosovës Jus Osmani tha se liria dhe pavarësia e Kosovës do të mbrohen në mënyra të pakompromis. Ajo foli pasi bëri omazh në kompleksin memorial Demjeshari në Prekaz, sot në ditën e festës 29 nëntorit. Ajo tha se 112 vjetori i pavarësisë së Shqipërisë është simbiozë disa datave historike për kombin shqiptar. Ajo përmendi lindjen e komandantit legjendar Demjeshari si dhe daljen e parë publike të ushtrisë lirëtare të Kosovës. E pare vendin nënvizoi se u betua sërish para varrezave të familjes Jashari, se do të mbrojnë çdo cep të Kosovës dhe lirinë e pavarësisë së vendit. Kjo festë është shumë simbiozë disa datave historike për kombin ton, natyrisht pallja e pavarësisë së Shqipërisë, por njëkohësisht edhe ditëlindja e komandantit legjendar Adem Jashari dhe dalja e parë publike e ushtrisë lirëtare të Kosovës në vitin 97, na sillin këtu në Pregas, në vendin e qendrës historike. Edhe një herë për treguar jo vetëm madhështinë dhe përjetësisht sakrificën e Adem Jasharit dhe familjes Jashari, por për të betuar para varreve të tyre prej vendit. Ku ata prejnë përjesisht do të mbrojnë në mënyrë të pa kompromis do të cep të Republikës sonë, ta mëtej prezidenti e vendit Vjosa Osmani.